të dashur koleg, miq dhe antar të shoqatës SON. Përshëndetje verore nga Wiesbadeni, Gjermani. Shumë prej jush janë tani në rrugë për të shkuar me pushime, ose jeni tashmë atje, ose të paktën një kohë më relaksuar e vitit shpresojmë që po vjen. Dhe mendova që para se të largoheni dhe të shkoni në plazh dhe të relaksoheni në ndjevin e ngrohtë, të them disa fjalë të rëndësishme dhe të sinqerta për 6 muajt e fundit të këtij viti, të cilët kanë qenë muaj shumë të veçantë, të mbushur me përvoja të paharrueshme dhe plot arritje shumë interesante. Kështu që le t'i hedhim një sy të kujdesshëm dhe të shohim versionin tjetër që patëm nga prezantimi që patëm javën e kaluar, nga shumë fotografi të bukura që njerëzit panë se sa e madhe dhe. Mrekullueshme është bërë familja jonë profesionale. Dhe nuk e di si ndiheni ju, por unë me të vërtet ndihem shumë i lumtur dhe gjithashtu krenar. Krenar në një kuptim pozitiv, krenar që jam antar i një shoqate të tillë, që njoh një shoqate të tillë dhe që jemi bashkë, që jetojmë dhe punojmë së bashku me kaq shumë njerëz të mrekullueshëm dhe të përkushtuar dhe gjithashtu, dhe gjithashtu, dhe gjithashtu. Ndonjëherë pyes veten se si do të ishte zhvilluar jeta ime pa psikoterapinë pozitive, pa takuar të gjithë ju nga këto vende dhe shtete të ndryshme. Dhe mendoj se do të kishte qenë një jetë shumë e mërzitshme. Nuk e di si është për ju, por mendoj se kjo është një pasurim i madh i jetës sonë. E dini, tani shoqata jonë është aktive në 57 vende të ndryshme dhe të tjera të botës. Këto janë 25 e të gjitha 25 të gjitha. Vendet e botës është një e katërta. 25 kanë një psikoterapist pozitiv ose një konsulent pozitiv atje. Kjo është e pabesueshme. Ne kemi trajnime në 22 vendet të botës. Dua t'ju falenderoj të gjithve për punën e mrekullueshme që po bëni. Këtu qendrore, ne marrim këto informacione. Prandaj, jam shumë mirënjohës trajnerve, mbikëqyrësve dhe udhëheqësve të vetë zbulimin. Shumë prej jush kanë kaq shumë seminare në rrethana shumë të vështira, por ju vazhdoni të bëni këtë punë dhe të gjithë, kur flas me ta, janë shumë të mahnitur. Është e pabesueshme që ju jeni kaq aktiv në këtë dhe atë vend, po. Pra, faleminderit trajnerve tanë. Faleminderit studentëve, pjesëmarrësve, studiuesve, komiteteve, grupeve të punës, të gjithëve që janë aktiv atje. Dhe një falënderim të veçantë mendoj edhe nga ana juaj për asistentët tanë të dashur në zyrën qendrore. E dini, ata po bëjnë një punë të mrekullueshme dhe çdo ditë po përpiqen në të vërtetë të na afrojnë me përpjekje të shkëlqyera më shumë. Dhe mendoj se me të vërtetë ndjeni ndryshimin e madh të punës së tyre. Pas konferences në Gjorgji vitin e kaluar, në mars të këtij viti patëm konferencen në Stamboll, e cila ishte shumë e veçantë dhe në një farë kuptimi edhe shumë historike. Ne u mblodhëm rreth 300 njerëz nga, mendoj, 24 vende. Kemi pasur këtë mbrëmje shumë të veçantë ku shkëmbyem mendime rreth konfliktit, luftës në vende të ndryshme. Kjo i ka prekur të gjithë ishin atë. Kemi pasur privilegjin dy president të Federatës Botërore të Psikoterapisë atër. Dhe sa po u takova përsëri me profesor Gesti dhe profesor Alfonso, vazhdimisht flisnin se sa e mrekullueshme atmosfera jonë, çfarë familje profesionale të shkëlqyer kemi. Ndonjëherë ju duhet dikush nga jashtë të vit ju trekoj, sidomos nëse e krahasoni me disa shoqata tjera. Tani kemi një numër ri të revistës SON, i cili do të ketë shumë se 200 faqe, është pabesueshme. Ne kemi grupe pune. Përpiqemi të ndihmojmë çdo ju aty të bëjnë diçka ndryshe. Pra miq, ju falenderoj shumë për kontributin tuaj, për të bërë jetën e njerëzve më të mirë, për të përmirësuar shëndetin mendor në 25 të vendeve të botës. Është e pabesueshme. Pra, çfarë do të ndodh pas disa vitesh, apo jo? Nuk dua as ta imagjinoj nëse kemi gjithnjë më shumë qendra në përbot. Faleminderit që jeni pjesë e këtij komuniteti.
E dini, bota tani njerëzimi po kalon një fazë të ndryshme dhe të vështirë të jetës dhe shpresojmë që një ditë do të shikojmë pas dhe të themi mirë, ajo ishte një kohë veçanë dhe kam mbaruar, por tani jemi në mes të saj, çfarë të bëjmë dhe? Mendoj se nuk është sekret të thuhet se nëse psikoterapia pozitive nuk do të ekzistante, do të duhemi të vërtet të shpikej sot dhe. Sepse kjo është ajo që mendoj se të gjithë me ndjenjë dhe shohim çdo ditë se si njerëzit dëshirojnë një koncept, një udhëzues për udhëheqjen e tyre në jetën e tyre. Dhe kjo është ajo që po përpiqemi të bëjmë në kaq shumë pjesë të ndryshme të botës. Pra, nuk e di si është për ju, por për mua është si një antidepresant i vërtet. Rallëherë jam i depresionuar, por nëse nuk ndihem mirë, shikoj hartën me të gjitha këto vende të ndryshme dhe ku janë kolegët tanë, dhe pastaj ndihem shumë i inkurajuar. Mendoj mrekullueshme, po bëjmë. Ju falenderoj për kontributin tuaj në shëndetin mendor pozitiv. Di që do të largoheni së shpejti për. Pushimet dhe unë gjithashtu po përgatitem për të tani dhe gjithçka është gati dhe duam të përfundojmë përfundimisht me ju me videon e shkurtër të mrekullueshme që kemi mbledhur gjatë ditës së ptes, e cila tregon vërtet unitetin në diversitetin e mrekullueshëm të shoqatës sonë. Pra, ju falënderoj. Gjithë të mirat. Shpresoj që të keni një verë relaksuese, disa ditë të reflektoni mbi 6 muajt e fundit dhe ndoshta të ktheheni me shumë energji për pjesën e dytë të këtij viti. Ju falenderoj dhe gjithë të mirat.